Mas pari që ka vetë? Islam. Unë nuk e kam dersin këtu ta shpjegoj këtë hadith. Du të nxjerrë për këtë hadithi diçka. Për m'ja vë më të qartë këtë këtu na. Mas pari veti për Islamin. E tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tha al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. E para tha me dëshmu se Allah është i vetmi që adhurohet, në hynia vetme, apo edhe se Muhamedi është i dërguar i Allahut, robi i Allahut. Tha vë tuqime salah, me fal namazin. Po përgjigjet çka është Islami. Po vë tuti zakat, me dhënë zakatin, vë tasum Ramadan, edhe al-majru Ramazanin. Wa anta hujja al-bayt in istata ilayhi sabila. Edhe ta bësh haxhin, shkosh marrësh rrugë për haxh, nëse mundesh me marrë atë rrugë, nëse ke mundësi, domethënë mundësia është fizike edhe materiale. Nice. Tha sadakt. Po tha ke thon tamam vërtet. Mirë. Çish tash nxansi vetë edhe e thot ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Shumë habitë me këtë. Edhe para shtë më pyetje edhe thot po tamam e ki. Ala do me thonë ki. Nejse thot, ja Muhammed, akhbirni anil iman. Tha më kalzo, shka është? Iman. Kur përmendim këto, na si shkojna mas pari? Këto. Apo? Imani mas pari. Gjibrili, ja, në këtë hadith, kështu ka shku. Islami masën e imani. Pse do të shohim? Fa an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir khayri wa sharri wa bil qadri khayri wa sharri min Allah. Tha, me besu Allahut, me besu melekve, librave qiellor, me besu pejgamberët, me besu ditën e fundit, edhe kaderin për caktimin e Allahut. Tha, e mira e keqja kët Allahu i ka caktuar. Këtë ai domethënë edhe ndjen aty janë. Apo tha sadakt. Apo tha po tamam e kia. Nike. Ajo Nike është shenjë saktë, domethënë. E bën çështë formullaret kur i mush. Nejse, tha akhbirni anil çka shkruaj këtu? Ihsan. Tha, atëherë tham, trego çka është ihsani. A ku shkruaj mirë? Po. Më trego çka është ihsani, tha. Ja vjen tha an ta'bud Allah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Subhanallah, po vetë për Islamin, po vetë për imanin, kur po vjen për ihsanin, po thot me adhuru Allahun, ta bësh ibadet Allah, kur të bësh ibadet ti, ta bësh sikur me pa Allah. Çfarë do të thonë bindje të madhe, na për shembull i besojmë Allahut apo? Edhe i besojmë sikur me pa, edhe se kemi pa. Se për me besu diçka, si kanë thënë komunistët, du ta shoh po ti besoj. Edhe për çfarë pejgamber Allahu që i ka thënë, ju ka thënë edhe mucize se dikush do me pa diçka. Apo? Pse se shikimi, kur të shofish ma, dikush të kallzon ala si beson. Kur ta shohësh, tamam mos as punë. Apo? Nëse mirë, po na me të vërtetë e dim që nuk e shohmi Allah, nuk mund ta shohim në dunja. S'mundet të pa. Edhe Musa e lipi me pa Allah, i tha lën të rani, s'mundesh me pa. Ja du me të pa. Këshir ka kodra. Musa si dha Allah. Këshir ka kodra. Kur shikoj ka kodra, Allah vetëm pak ish paraqit kodrës, pak, jo paraqit kodrës. Kodra s'ka mujt me dru. Gjithaj kodre madhe u ka shem. Mi vetë Amerikanët, kur u shemën atë ndërtesat, si hikshi, di ndërtes. Kodra kur u ka shem është sa shumë ndërtesa që asi. Një kodre madhe. Musa s'ka mujt me dru. Të fikti ka ra. Kur i ka dalë, ka thonë, kërkoj falje, se lipa diçka është e pamundur. Pra me pa Allah është e pamundur, mirë po ibadetin ta bësh, sikur, ai kimi pa dosh kanë qef mi pa dikush kur të fal, të agjeru, kur ti shofe dikush, çfarë ndreqet mirë. Po ndrequ ka Allah, subhanallah. A din, a bën që këtë bindje se Allah të pa, po atëre pse ka thënë Allah esomu li wa najzibi, agjerimi është për mua, unë e shpërblej për agjerim. Pse? Se njeriu edhe kur është fsheht, agjeron. Nëse e prish mundet me prish më sheft, se di kur kush, përveç Allah. Për çat ibadet Allah ka thonë është ajo për mua. Nëse ka agjeru, me të vërtetë është për mua ibadet. Edhe është ihsan çaj ibadeti. Mirë, po çet dikush kur ta agjeroje, di një herë do një herë më nervozue, di një herë me çudor,
edhe arsye, unë jam të agjeru, më ka zonë agjerim. A të ze agjerimi apo të ndreq agjerimi? Agjerimi muslimani nuk e ze. Të ka zonë diçka tjetër. Agjerimi, bash agjerimi nuk duhet me të zanë. Agjerimi duhet ma shumë me të kontrolu. Që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ti të shanë dikush, që ka dush mi thonë, jam të agjeru. Do me thonë, jam të agjeru unë të jam me dhe dërej me agjeron. Unë duhet me të ra, pas që jo të agjeru dërej me pitë ra, edhe kjo është agjerim. Ti më shaj të kune nuk të shaj. Gjuha ime o të agjeru. Do me thonë, shikoni këto si janë, e Allah subhanahu wa taala po thot, en ta'bud Allah ka annaka tarah. Ta bësh ibadet Allah sikur me pa, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Nëse ti nuk e sheh atë, aq çetije çket më e men, aq çetije. A dini atë ai hoxha kur i bën test nxënësat kanë mësue këtë dhe dojnë tash me marrën atë ijazetin, ato diplomat me thonë adi. Po thot provimi përfundimtar, provimi maturës. Do të shkojnë ka një pulë thevë në dikun kush mos i shohë kur kush hiç. Kur vin i kanë therr pulat njëri me pulën dorë. Po ti ki më rapi provimit. Pse se prejtë pulën? Po s'e prejta. Pse? Po shkon në një vend s'e prejsha. Pse? Po s'kish kur kush ama Allahi. Atë Allah më shef. S'kish akoma më shef. Këtë piket më shefsha pi Allah s'e më shefsha. Ti vesh ti ki kalu tha, hajde. Këtë kanë rapi provimit. Vesh ti ki kalu. Subhanallah, çket mos e hek, këtë mos e ittaqillah haythu ma kunt. Frikoj Allahut ku t'jesh. Pse se për Allahun ditë, natë njësoj është. A ka për Allahun natë së në shef bashmira? Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e përmend bubrecin e zi, në shkëmbin e zi, në gurin e zi, në natën e erët. Allah subhanahu wa taala e shet çat bubrec, çati janin edhe hapat. Mirë be bubreca, alshon zhurën kur heca. Për në veshin tonë, jo. Allahu po e ndigjon. Edhe e shet. Ha? Ska, nuk i Allah kur gjon nuk i, më thon, s'ka më shef për Allah, edhe kur gjon. Krejt është njësoj për Allah. Për parashikimit Allah krejt është njësoj. En ta'bud Allah ka annaka tara. Allah është përbleft. Allah është përbleft. Inshallah Allah sevap. Aleikum selam. A sheni ihsanin edhe tash për ju tham se qenë ka flitet këtu për grada. Flitet për grada. Pse të da shofi? Mirë, pastaj në fund të hadithit, mos të alom dhe këtu, i tha, me ta sa, kur ka mendod qasti i fundit? Tha, mel mes'ulu anha bi alem min as-sa'il. Ti edhe pyetës, unë i pyeturi, nuk njësoj jemi këtu. Njësoj këtu, në këtë pyetje jemi, si kur ti, si unë njësoj jemi. Këtë për ndigjojnë sabë. Pse, as ti, përdin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, di kush është ai? Edhe kia e dim, thot, këtu jemi njësoj. Pse se Allahu e di, kur ka me ndodha ja. Zdim në këtë, kur ka me ndodha ja dit, është prej qesave të fshehësis. Edhe i tha, akhbirni an amaratiha, në trego do shenja, thot, enteli delemetu rabbeteha. Tha, robresha ka me linë, tha, robresha ka me linë zonjën e vetë. Zonjën, se el-eme, i thëjnë robreshës. Rabbeteha, në gjinin femrore, zonjën. Ato kanë qenë në atë kohë, nështë është realizu, ashtu si shtu të hadith. Po edhe sot realizohet, kur një pastruse, kur e lind vajzën, e vetë vajzëve shkollohet, bëhet drejtërish, në nëzë vetë të shko pastrejat. Pastruse në vetë. A janë realizu po. Pastaj këtë, wan të rall, hufat el urat, jetë të avelune fil bunjan. Kemi pa, kam zbathur, qëbanat, kam zbathur, pa tesha, ku t'i shifsh, ka ardhë puna, garojnë. Kush kam i ba ndërtesën, ma t'lartë. S'po flasë për një katë di, në Teksasa kini shku, qëbanat, a di kush janë qëbanat e botës? Ha? Kauboj, shka do me thonë kauboj? Ha? Kauboj, kau i thënë lopës, boj? E të me thonë? Ha? Dikush livdojt kauboj janë. Qizme kaubojski ka. A nuk e di sot i thonë vetët lepar. Subhanallah. Kam qizme të leparit, kam farmerka. Farmerka, që më thonë farmerka? Farm për në dhaj. I ka pas për në farm. A ku ka dalë si ka vesh ato.